Grani Gjana, nën kryetari bashkisë së Kuksit, u morë në pyetje në SPA këtë të premte, për rreth një orë ai dëshmojvi procesin që po zhvillohet në gjykatë ndaj Safet Gjicit pas publikimit të videos erotike me Al Makaçi në zyrën e bashkisë. Sipas burimeve, ai ka dëshmuar mbi projektin që Al Makaçi kishte shfaqur interes për të marrë nga bashkia e Kuksit, e cila kishte të bënte me rehabilitimin e qenve ndacak. Për këtë projekt, Al Makaçi kishte përgatitur dokumentacionin, ndërsa finalizimi i këtij projekti do të kryhej me miratimin e Këshillit Bashkiak. Në videon e shpërndarë dhe e bërë publike në rrjet, Al Makaçi, pasi bisedon me Safet Gjicin për projektin, këtë detyrë ish-kryetari ja kalon Granitit, që mbante detyrën e nën kryetarit të bashkisë. Ai e therret në zyrë Al Makaçin ku bisedojnë mbi projektin në fjalë dhe për mënyrën se si do zhvillohej. Për këtë video skandal, Safet Gjici vijon të jetë në burg, e ndërsa Al Makaçi në masën e rrethësisë të shtëpisë, duke i oferuar projektin në fjalë, Vegjici ka muhur të ketë favorizuar Al Makaçin.